Poshën dhe që gjithë, unë jam Kimi. Ky është Gafi. Sot e kena një... Qa kena me bo sot? Kena me fletë në gjumë. S'kena fletë të natën. Kena orë në Prishtinë. U morën në Prishtinë për me apliku për vizë turistike për me shku në Finland të Kimi. Edhe ku me po vloga atje, keni me po vloga, veç qofë se normal me aprovojnë vizën. Ishole dikush që më shetë qëtu në video edhe ka mamin ose babin ose dikon familjar të afërm të punu në ambasatorin e të aprovojnë vizën alla ilese. Për du me shku me vizitu pak e Europën. Gjithashtu tash dhe pak kera me shku të sushi, me hunger sushi edhe me provu për herë të parë. Nuk e di se a kanë me na pëlqy, po menoj që shumë pëlqia kanë mu konë. Ushqim kinez mo, ata dhe mo co hojnë në vlo. Ke hunger sushi ja? Çfarë? Me tuna, me peshkin tuna. Shumë e mirë. Ani, a din qysh? Edhe me salmon. Se i paguish ato pare të sushi, hajde në shtëpi, unë t'i bëj me tuna, me salmon. Ik marrë ti se s'dish me bo. Unë jam shef Gafi, be. Shka, që i ki sytë kinesve, s'dish me bo dhe sushi e? Normal. E kom tradit 500 vjeqare. S'dish be t'ik. Hej! Nësë më shumë një shumë, po bëma një like këtë video dhe bëma një subscribe. Në qovë se një me e keni dikon ambasat Finlandës ose Suedis ose këtë qajo venet Skandinave që janë. Kontaktoni, i thonë një Gafi është të bere, a i kthehet e nuk ka, nuk ka merë me jetu atje. Vesh po shkon me bo vloga për neve që përna këshu në YouTube e kështu me ratë. Nuk po di me ka valdoj. Qëni sa serin e kena marrë. Po cila është ma e mire. Kom ju kalëzë une që në që se asë njerës keni hongër sushi. Kur vini, ose kur shkojnë diku, i lykni qëto që une kom ju tregu. Kështu që, po presim se nuk jonë këtë mijat, i kena është ndohë. Do më thëmë, po unë i mura këtë ju vajmë ju tregu në video. Vazhdojmë t'i hajmë. Të morim qëto me provu me hongër. Edhe, adi qka po mdogët, po duka këtë për njeri me shtingoj një me hongër. Isholla është e mirë. Shumë pëlqej ka. Bërë një tjetër provoje. Për marim qëta, nuk po di me qka është. Isholla më pëlqen qka. Kok na unë për sushi. Ama s'lo. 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 Kimi sushi. O, u knatë që kjo pasha allojnë të ongëre. Ma muri një copë salmon, dy kem, një e mur. Tepër. E shti një ngoj me një, krejt. Kja dhe një, prit edhe një për ju. Mere ti, mere. Mere një, mere. Ta provoj qëta, ta provoj. Qa provojsh? Qështa. Po, a vë të pëlqejnë, a? Ja, për mu nuk po pasha zotin. Që, Gjina, këtë që kjo pjota ka me metë. Këtë kimi ka mi ongër qëta. Zotit i ka falë shëtë kinesë, po qenë e kinesët se ki. Që kjo këtë disi drejt për drejt. A keni provu në erë me ongër keksat blume? Në që ose jo, atëherë duon një mi provu këto keksat blume që i keni t'lirit. Që ose i keni provu, duon një mi kalzu Gafi se qëfar që i kanë posë dhe i kanë pëlqy. Jena rikëthy sot me vlog, jo mërë me bo diqka në bembe. Ju keni mu që ditë tash dhe që akume po se asë njerë dhe që ku më tregu për këtë sen, po... Tash keni me po. Tu e kena një AMG. Po do këtë AMG vesh nuk e di që ka është, edhe është i bom folje komplet. A për ju pëlqen? Senin që thash, sot keni me po të BMW-a Gafi, është kjo. Ju marrë thu të autofolje Gjelali, 80% që shikuzve që jeni, tu e këshur këtë video, besoj që e njihni se kusho, është kompani që në gjesin do me thonë folje, veturave. Do me thonë bojnë car wrap. Ma mirë ju s'pegu, edhe une jom të evo për momentin, tavonin e veturës, BMW-es Gafi të zi. Ndoshta ju këmë të regu në hem, nuk e di, edhe një të në koko mi bo pas qyret, hedhe pas me. Normal, tavonin e dit që është në gjyrë, sikur kjo e kalte, metalike,
e kam u kon e zez. Po për fundimi kam u kon shumë i bukur edhe e me po kejtë së bashku. Unë e kumë ju lën juve Instagramin e Gjelalit qëtu në majt, edhe kush do që nuk e njifni edhe do një mja po follow që qëtu në majt e keni edhe mu interesu për veturat e juja se ajo rinë na i farë në gjyre mirë ose në që se do një me bo me folje veturën. Shën të e palu foljen në tavan, si kur me pas lemun na i farë fletore. Sharki i BMW-s, delfini. Që pja e opim këti mjeshtrit. Që një salet veç e monton. Sak, për qefin. Opa, unë gjithë. Unë gjithë. Edhe folja unë gjithë ziu bo komplet. Edhe gjeljogjës të ma i miri, ma i forti. King! The King! Pos nalt tavanit BMW-s që tha me botzi, ajo ku përfundu që shpesho, kanë bet pasqyret, edhe këtu e kena një pjesë të kromit për para, si shpeshini, edhe kjo është tu botzi. Dhe me thonë kena me përshot me grillin e BMW-s. Që kjo mjeshtri jonë ma i madhi. Kjo është prej Turqis. Mund të me nga përshëndet. Abi, selam, di selam. Merhaba, lash. Merhaba. I love you, Gafi YouTube. Oh, thank you! Bravo, bravo, bravo! Një pasqyre u bo e zez, edhe tjetra është u bo gati, kërë e kena një copë pasqyres tu. Edhe vërshqy një procedurën sa e thjeshtë. Nesën, do këtë e thjeshtë, ama me provu me bo, duhet me provu një adhëtëherë, për me dojnë ndështë ta mirë. Edhe ndoshta ato, se jo kështu sigurt. Ta shkjo prej e copa copa. Edhe u kryo edhe një pasqyre tjetër. High quality. Sukses edhe kromi këtu. U hek, u bozzi. Edhe ta shkjo rodhën Kingi. Kingi për punë i kjerit me e qitë tabelën. Kingi kjerit. Kingi, Kingi ka me ma qitë tabelën. Hajde. Shikus të ndëruar, për fundimi i BMW-s të Gafit, kjo është. Dhe me thënë, t'ju kalëzohet dhe njëherë pasqyret e zeza komplet, majtë djadë, tavanin altë është komplet zi, black. Normal, këto ndryshimi shumë i madhë, edhe nuk mundën i ndoshta shumë me dalu, veç për mundën i me po, për shambullë këtu është hiri për ndryshe, se kajtë të thëmë, edhe këtu është zi. Këmë ju të regu, ky djallëzës teme ka një BMW shumë të bukur, edhe është tepër merakli i fort, që si BMW që këmë kalëzu si kur të këti, jonë veç një dy ndoshta në Kosovë, ama kështu të rujtëne edhe të mirë, kështu. Perfekt. Ndoshta tash është notë edhe nuk mundën i me po, ama kjo është një BMW X5, ku është i zia, ket i zi. Zdima mundën i me po. Edhe është shumë i rujtën, është merakli shumë i mirë. Që për shembull edhe gjomat i ka të zeza, krejtë se është tepër i smut mi pas gjomat e zi. Policia Kosovës, sërë të ashini këtë ftyrë, denoje një se i ka të gjomat e zi i ka. Edhe e kena Golf. Nuk o Golf, po është Volkswagen Polo GTI. Mundën i me po, së është shumë i bukur. Ama është natë. Po, masi është natë edhe së mundën i me po dizajnin e kjerit. Aaaa! Qëne, tash është bukur. Veç qëto fel në kismet verës kanë mjë ndru, kanë mjë qitë matë bukra. Oshtë i bon folje komplet të Gjelali, dihet. Edhe GTI, do me thonë, oshtë qka oshtë ma interesant. Kjo e pas qyret. Apo në dhezë ti djoll. Ta ngojmë pak. Miro. Ma shumë nuk pjopim zo se kena këshien këtu që zgudzojna shumë. Ja e Gafit. I love you, Gafit!
Ахре! О, еди! Еди, че е меракли и кере тон, по повече да му! Фибо! А, да икам, айде, айде! Да, да, фибо, ба! Айде, бе! Уа, njerëz! A besoni që për 2 minuta komplet koha ndroj në Kosovej? Qyshëm konë prej Prizrenit të ardhë rrugës në autostrot, jom të shku për momentin pej, dhe shta që shtu mja fillu me ashtu videon, po besoni që për, ej, besoni për 2 minuta, undru koha komplet e hiq krejt thot ke rruga shprast, krejt shprast ke hiq nuk pa të borë, për 2 minuta këshyre krejt bardo boj, u mush, qëre? Befasi e modha, 23 vjet t'i boj, alo nuk m'ka ra që shtu që me ndru koha mrena 2 minutave, ej. Wow, pa koment jom. Që tregova njerëz, jom t'u shku për pej, s'u m'kon moti, ko gja moti s'u m'kon me shku me vizdu shok të pejes, youtubera të pejes, me kalu kohë pak bukra me ta, nuk ju m'kon moti. Edhe sot përshkoj besoj që kena mu knaq, edhe ju doni me bo shumë like-a për këtë video që pi ju bjen gafi juve. Që jo vesh ju me po mu knaq me këtë video, po me shiku edhe plot njerës tjerë që nuk m'kan subscribe edhe nuk ma kan bo like këtë video. Turkish abi. E diçka e ka të rrethonë. Në qose në herë, Meci më tha që ki hongër dynerë matë mirë, se që kjo që ku me provu tash, më tha që ku me t'i falë ke qka i kom. Se... A më dush me qitë dhe pak që si ke. Se... A din kush e ka bo? Durët e kuj nga kanë punu qëtu. Kalzo bacë, kalzo me zi. Leta shpija e ka bo. Shpija me zi si pas ka bo. Por ti haj, dere qëtua e se që kjo është thot. Dere qëtua? Po. Qka dole, në qka dole? Zivë shë Stambolli, zhë këllënë! A i mirë, bat? Po, po, anë. A vëzhe që ti kepë, që ti? Ku... E pja që ty 10 euro dhëtë namërë dhe ka një! A dhe, bat, ka 7 euro e kipë. Unë jam 10, bat, se më në 7 euro sotë. Që që ka të kështë rdinë, a i? Abdo? Ja, bat, tash më vjene jam. Po, të ajabë, bat. A po të akonda ju? Bat, së finë, bat. Për në me? A shë zote, bat. Në më që në dorë. A po të përqenë po? Qënë e dynarë në Kosovë kur s'ku më më shkaf mira. Ika. Pa shalloj një. Po unë po t'kalëzoj s'ka, unë ku më ngërë nisi në vende, s'ka dynarë matë mirë, heç. Kalëzojnë veç diska që kjo ngërë keshte unë në shpirë. Kur gjo, qëfar ajvori ku më ngërë t'mirë, ku... Më të vjeti, pas ajvori që ke më ngërë atë gjemin. Që kjo vishri këtu, o. Ajvar, gjem. Rasoj. Mishdoj. Dynera. A i mje bat? Po, valla, po. U luha dhe ti, hetë. Pa shatë, që ka me hongër une? Që ta është na i bënda? A po ha? Mu e dine s'ka thonë ka dy dëna me. Që s'ka këshirë kjo? Ej, shka s'pas ka. Vesh edhe sos dek s'pak me pas. Po. S'kam ve... A ma këqyre, pasulla. Krejt ko, full, pe me perime. Gjoz shka e? Molla kinta. Bostan kinta. Kur del kare vesh i rrushit, kështo? Mirë më ova, shikus të ndërruar. Kamera e! Opa, kjo është kamera e! Ja, sësht. Qa bot djemë, a jeni lodhë? Pa, pa lodhën. Njerëz, jom këtu të dhoma me zhëtë famshme. Jo, së është kjo e famshme. Oshtë ajo pjesa tjetër a nej. Ondi super i famshmi nga ka pru nërgjilen. Ullo, sa. Son dhe kena me pi shisha. Maci, ti du të një kaush XXL extra. Urino? Qa bonës të një e një mje? Qka do që ju thot që ky bone këtë sen, mëse boni se kur s'kam ju shku mirë. Qka do që ju thot, kjo bone shto ju t'kundër të mboni. E kështu që mëse ngoni që a thot, kjo ngoni gafin, bo ma një subscribe, bo ma një like, edhe... Ja uroj në atë qelin, mecit. Gafi, që sare, po më qëtë vidë, po më qëtë një cigare. Babi, babi jam i këshirë vlog e burë, shlyje që mësë unë zëmi cigare, mësë baj gare. Eke! Eke! Shoma të të tjivare në mëllin. Gafi, një vlog, diçka në interesant për vlog. Hajde qëtu? Hajde. Qërë telefonin qëtu? A përshë qëtu të kanali jam YouTube? Po. 99.000 i kena. Hajde djem, që ose si abojna 100.000 subscribe me këtë video. Masë sa videos, po.
Kur ta shihni këtë video, që se sikon 100.000 subscribe e YouTube, ky ka me shly kanalin. Po, ka me fshi kanalin. Fresh sub. Kush ja bën unsubscribe dritit 100 euro donation. Deshti me thon unsubscribe. Oj, bën 100.000 ta marr bllokën. Mi s'ta marrë qatë vlog, që a thëj me t'i përpër. A e interesu më vlog, më bau shtel. Amen, amen. Mënyra ma e fort mi dhez gotët e nargiles, është kjo. Shërptore! Pse kur thom shërptore e këthen kryt, a që ashtu e ndjen vetëna? Sa zërjez. Konfirmoj e Dino? Pambera. Sa mi e përpër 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 kjo. Me delay. Qka s'po qesin që TikTok e? Rikthehet Gafi në veturën e ti për një destinacion tjetër. Gafi veç edhe 2 dit e ka dit lindjen. Edhe Gafi ku të shku prej pejës, Gafi është në tokën shqiptare. Për momentin njëm rrugës për Kuks, po jon Kuks nuk kena munal, po kena me shku në Tiran. Po une veç po kom qep mi ju prezentu venin se ka jom të shku. Ky vlog ka më kon qështu. 23 vjet piboj edhe 2 dit, kur asnjëherë nuk më ka ardhë rosti gjatë stinës dimrit me ardhë ka Shqipëria me kalu. Po që mahnit na me paket bukuri natyrore, që ka ra borë me paket bukuri, asnjëherë se kumë po krejt bardhë malet jone, që një 5 km krejt bardhë pisho malet, që një përpara. Duhet me paguta këtu 5 euro! Aaaa, 5 euro! Që di që s'na nalën policia, zakonisht du me njerë kanë qef me nalën. Mirë mëngjes, popullat. Pra mbasi që kom rri në hotel, nuk kom mujt. Vo video mos e më kon te për i lodhur, kështu që mirë mëngjesi sot Tirana. Se për ndryshe Dajti. Këtu jam të Dajti Express. Ku po kom qef me provu teleferikin ku zhdisa kilometra është taj ajo nëllësia e lartësia e gjatësia. Po kena me po. Qo se e shot që ku me mujt, me hypim qatë teleferik, hypim. Që jo atëre nuk keni me po kur. As video nës keni me po. Mendis po pres mu kry, rruga mu. Seriosisht, zdi. Unë kom i pëtë në teleferik, që shu thash që në Brezovice, në Brod atje në venet malore, ku janë mas shumë për me por. Oh, what the fuck, bro. Ja ka nisë mund qitë denal tash, vesh që shpo njët ka njerë prop në vërvenet ku janë ato, ku janë kullat e Eiffel të antenat që e mojnë këtë kablin e teleferikit. Që njerëz erdhëm këtu nalt, po qka po është deri tash këtu që erdha, unë ollë me vë pushim me shetit pak, i po shokët e mi youtuberat që atje, qëni? Që, qëta janë shokët e mi youtuberat, kejt? Të falla e! Shkojmë në zonën e fluturimeve, në zonën matë dëshirushme të Gafit, para me ndoni qëfar zonë e jena të shku, zonë fluturimi, paragliding zonë. Ku me janë izbe kojt, nese se kom meren me hypëve që përshpina mi po që shdoglem. Ose që shkanë mëllëshu njërës tjerë në qofë se e lëqohet me i kush. Në qofë se nuk e keni ditë se prej kujtu ka inspiru gëtoja me teleskopa, u ka inspiru prej malit Dajtit, që ku e kena teleskopin me pa komplet qytetin e Los Santosit. Hajde e këshyrim këtë pa. San ma të shqirtë. Ja, po di unë e kështë shqirtë kjo. Dusha duhet mja ngre veshtë. A pare more duhet me shti. Një euro. Në shollë në këtë punu së tash. Jo, vëlloj. Shka kama vlog jo. Ku, ej, më shkun një euro. Ishtina një euro, me tëtë, mëse qitë një kur këtu porët se ota s'po punoj ka. Ripim pis një euro. Njerëz, unë pashtë dhe gjështu njëjtë, ku më ardhë,
edhe tash njëjt ku me shdryp të poshtë. Të nësa interesant. Edhe komplet që ky vendi është Tirana, që shpashijet. Era dhe një teleskop tjetër, po provoj qëtu një 100 lek mi qitë ndoshta i kom. Qërë një edhe? Shkun. Jo, pre. Do të punu o vloj, kanë qitë me në skem. Vesh me në morë porta, së më këqyrë në teleskop. Ua, njerëz! Qërë të poshë dhe hypa! Edhe o të shku ma shpejt! Nuk mund të përpaloj këtë! Këtë gjë! Qeshi Tiranës pra këtu! Gafi ku o të shku? O është të shku me ongërës, se u flenqi, pëllenqi. Sarë që vinë Tiron, ju e dinë që ushimi jam prej preferum. I Shqipëris është një suflaqe me mish pule. Që këtu suflaqe e preferum e gafit. Me patatet të skuqura. Ju vëmë thonë që unë e kom qef, e dini ndoshta shumita që historien e du ekstrem shumë edhe kom qef mi pose presidentat e pushtusit e ton tjetër se që kanë bo, për shambull Enver Hoxha i ka po punkera edhe halos njerës të përro mi po dhe shte për fund e tash besoj që kira me po edhe unë edhe ju se që ka me po të rëtë punkera. Kjo është njona prej domave punkerit ku peshinin që është koqja e vjetër, po garanto është të renovume nga pa. Qërë një një qëfar orë, me një. Qërë një qëfar orë, pas kanë pas të atë tonë. E një alet e suri forësave të kufirit. Këta qënë djemë korët e 50-ta, i pas kanë rëjtë kufit. Dhe më thanë, e kanë monitoru krejtë komplet kufirin prej personat që më fond të ratisur nëse e kanë kalu kufirin legalisht. Që e ka këtu edhe pjesë reale. Tamam prej korave të kjoqtra. Edhe që kjo palto u ka përdorë për pjestar të ushtrijes. Këtu është një kompjuter i viteve shumë të vjetra që u ka përdor për Ministrinë Shqiptare në Shqipëri. Dhe kjo këtu që peshin një dhoma është e dhoma e ministrit. Këndia sun e vetë se cili është ministri këtu se shumë foto ka. Ka foto të Hasan Prishtinës, Esat Toptanit, Aqif Pash Elbasanit, se piletzoj se asun e nuk i njo krejt. Edhe kjo një televizor shumë i vjetër, televizor do shta që pëshini që pas kanë qytë këto propagandë për mes këngëve. Në ditë sotit i dhubera dali me folim gjithë shka kundërshetit e sene edhe na veç jena trash talkse. A këta në muzikë kanë kënu, kanë dhënë propaganda për këta. Hajde t'ju kalëzoj dhomën ku i ka bo gjumin ministri. Mu dokë di qka interesante. Se keni orë në gjumin ku i ka bo ministri. Që një shtrat i thjesht edhe s'po di tjetër kur gjo s'ka, një telefon që aty. Edhe me siguri që do të mukon një banjo ku është e mbyllur edhe nuk në lejot me prek kur gjo. Telefonat shumë të vjetër që i kanë përdor në atë kohë kanë kontaktua dhe këtu kanë lujt ministrat Counter-Strike 1.6, GTA Vice City. Qëri njerës poshë zotin, qëfar instalacioni është e? Qëri që kanë bu prej hekrave, robot kanë bu e kanë kajtë në mënë. Televizorin altë kryja, truni do më thënë, ftyra goja, qëre durt, komë. Thank you.
Të rëpon fatje të duhe të shenë. Askën! Më të rëpon së kërje duke në shenë, ku ti po trafton popullin. Unë nuk e kom traftuar popullin. Ti do të ezekutohesh, ti do të torturohesh, ti do të përbohesh në domën e hekurave. Jemi të dollë njerës për këti vendi edhe peshini që krejt në në tokë të ku kanë gërmu edhe shikëshërë një pjesën se ku kanë a me dollë tash. Që kjo pjesa ka e në të dollë, këna ime një pjesë të këtë tjetër, po tash e në të dollë diku tjetër. Që këtu është hyrja, që aty këna hi, që këtu këna dollë. Njerës, qatë shumë senë që ka posë aty poshtë nuk ko mujtë krejt mi qitë në kamerë, po dhe disa prej atyre që ko mi qitë nuk ko mi qitë krejt skenat, ko mi qitë krejt pjesë. Për asyje se nuk është knaqësimi po ju ato, duon një morët vetë mi vizitu këto vende. Se një me pja vlejke mi vizitu. Krejt një orë i kom kalu aty poshtë, këtu të bunkeri do më thënë. Mirë mëngjesi njerëz, sot për du mi ju tregu dhomën se ku jëm të netë momentin. Jëm këtu në ofër Tiranës, unë ku kom qef mi ju tregu dhomën se ku porri. Nuk o në qëfar dhome luks, luksoze ose diqka, po është perfekte. Erre, mire, jo ku me diqka e kumë prit, po perfekte. Ky është rati, e kena këtu një televizor, koga da vina me tajnën të në këtë. Nuk ka edhe shumë e madhe, po kryesorja u konë shumë rahat edhe është e re. Këtu unë në majtë e kena një banjo, një vece, po spesho të arsysh me më kalzu. E kena kasa fortën këtu milion, milionat e gafit. Edhe një ma poshtë i kena pijet që kushtojnë ka 50 euro një Coca-Cola edhe 50 euro një shishe alkohol. Tani i kena këtu varsit e senet, po nuk kena ta shumë me rëndësi. Gafi o në shpi për momentin. Besomni se si om të i besu as vetës se qysh as një moment nuk e ku marrë kamerën kur ku më shku poshtë, do më thonë taj hoteli, në minus një, ku aty u ka një pishin shumë e madhe, ka pas gjakuzi e sëpa e këto që shkojnë bashkë me pishinën. Po më vje keq, po unë e me dhe qëkur të kom dit lindjen, edhe tash o do të 13, pepoj video në gati, ju falenderoj krejt dhe gjithë dhe juve që ma keni uru dit lindjen. Gjithashtu e kom postu edhe një foto në Instagram që kom pas ditlindjen edhe shumica aty kanë kuptu që Gafi e ka ditlindjen. Gafi ju përshëndet shumë, e gjitha u konë kjo me një vlog, 30 minuta e gati ka dalë, shpresoj që ju ka pëlqy, ju që nuk ma keni subscribe, bomani subscribe, edhe shihemi në video në rodhës, bomini këtë video 8000 like, ha, i bojna 8000 like atë që kjo videoja, i bojna. Kusha ka këshur deri në fund, komentoni deri në fund të kom këshur. Ju dua shumë, kaloni mirë.